Sot 7 mars, dita e mësuesit, kjo ditë e cila përkon me hapjen e mësonjëtorës së parë shqipe në Korçë më 7 mars të vitit 1887, përkujtoj si një ngjarje me rëndësi kulturore në të gjitha troje shqiptare, kur të gjithë kujtojmë mësuesit. Gjatë ditës së sotme në kuadër të kësaj feste, fëmijës si kudo në vendin tonë edhe në shkollat e rrethit të Bulqizës, janë drejtuar në shkollat ku mësojnë me buqeta me lule për mësuesit. Kështu me kameran e televizionit të Bulqizës, ne ishim në shkollën nënvjeçare Gjevde Doda, ku ndoqëm nga afër fëmijë që dhuruan buqeta me lule për mësuesit e tyre. Atëherë si që e dini dhe ju sot, është festa e 7 marsit. Kjo ndjet edhe në klasën tuaj, sepse gjithë grupe tuaj janë mbushur me lule. Faleminderit për respektin që keni tregu për mësuesen. Me këtë rast, ju uroj edhe mësuset e kësaj shkolle dhe mësuesit e kësaj shkolle, po një urim të veçantë duhet ju jap gjithë aty në mësuesve veteran që janë lodhur dhe me përkushtim të madh kanë mësuar breza e breza të tërë. Ju faleminderit për gjithë shka. Mësues në nxënës të shkollës në vjeqare Gjevde Doda dhanë mesazhe urimi për këtë ditë të veçantë. Unë e dua shumë mësuesen time dhe dua t'i jap këtë urim. E dashur mësuese, sot është festa jote, në fakt e gjithë mësuesve kudo që ndodhen. Prandaj t'u uroj nga thellësia e zemrës time, gëzuar 7 marsin, qofsh e lumtur për gjithmonë. Gjithashtu, të uroj gëzuar edhe 8 marsin, sepse përveç se ti je një mësuese, je edhe një prind shumë i përkushtuar ndaj fëmijëve të tu. Gëzuar, gëzuar dhe lumturi gjithmonë. Shumë faleminderit se më lotove. Shumë faleminderit Ana. Dhe ti u bosh një vajzë e mbarë dhe lumtur gjithë jetën tënde. Faleminderit. Sot është 7 marsi, është një ditë e veçantë si për mësuesit, ashtu edhe për nxënësit. Si një nga pjesëtarët e mësuesve, uroj gjithë dhe gëzuar këtë 7 mars, sidomos mësuesve që janë më të vjetë dhe që dalin pension, si dhe të rive, suksesën punë, të ecin edhe ato në rrugën e më të vjetërve. I uroj gjithë dhe gëzuar. Faleminderit, gëzuar. Doja të them se jam shumë e lumtur që kam një mësues aq të mirë. Shpres dua të ta falenderoj mësuesin time që na ka dhuruar besim dhe lumturi, na ka mësuar dhe na ka edukuar siç ka edukuar fëmijët e vet dhe uroj gëzuar 7 marsin. Gëzuar gjithë mësuesve, gjithë nënave, nëse për 8 marsin gëzuar, po sidomos mësuesve, se edukojnë brezin e ri, gëzuar 7 marsin. Ure, gëzuar 7 marsin, gjithë mësuesit, edhe nëzënësit, gjithashtu edhe 8 marsin, gëzuar. Në njëmë një karafin, në njëmë një karafin. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar 7 marsin dhe qofë dhe lumëtur gjithmonë. Unë një mësuesës time edhe 100 edhe gëzuar festën në 7 marsin. Uroj që këto dy festat të jenë shumë bukura për të. Një mesazh urimi për të gjithë mësuesit në punë dhe për ata që tashmë janë në pension dha edhe drejtori i zyrës arsimore i Bulqisë, Kujtim Kërkuti. Të nderuar dhe respektuar mësues, juroj gëzuar 7 marsin, festën e mësuesit dhe shkollës shqipe. Urime të përzemërta, mirënjohje për të gjithë ata që kontribuohen në përcjelljen e dijeve në përbreza. Mirënjohje për mësuesit pensionist. Ne ju kemi një borxh të madh që nuk do shlihet kurrë. 7 marsi është një ditë e madhe për ne. 7 marsi është një burim drite për të gjithë shoqërinë shqiptare. Shkolla është vendi ku hedh rënje e ardhmja. Është mësuesi që me durimin, përkushtimin dhe dashurinë i jepi jetë çdo ëndër të rinjve dhe të rejave. Sot në këtë ditë secili prej jush ndihet më krenar për rezultatet që ka arritur me nxënësit e tij. Çdo 7 mars na inkurajon që të punojmë më shumë në edukimin e nxënësve tanë. Unë jam krajush çdo ditë në çdo nismë dhe projekt që do të rritë rezultatet e punës suaj.
gëzuar 7 marsin. Por në kuadër të kësaj dite, zyra arsimore ka dhënë certifikata mirënjohje për mësuesit e dalë në pension. Në kuadër të 7 marsit, ditës së mësuesit, zyra arsimore Buqis organizon sot këtë veprimtari për të nderuar mësues të cilët kontribuan në rrugëtimin e gjatë disa vjeçar në rrugën e bukur të dijes me një ndjenjë të lartë përgjegjësie dhe humanizmi në shërbim të nxënësve të arsimit në rrethin e Buqisës. Ju dhe të tjerë mësues të dashur keni qenë në ballë të punës, dijes, ndjenjës së përkushtimit për ta kryer më së miri këtë mision të shenjtë. Thank you.